fakt analizohet në spermiogram. Atyre, që ka më herët që unë dojë paralelizoja me një pasyrë gjaku ose hemogram. Kjo është? Atyre, po, ndërsa në aspektin e analizimit të spermës, për diri sa në një hemogram ne analizojmë elementet e figuruarat të gjakut, që nënkupton ruazat e kuqet të gjakut, ruazat e bardhat të gjakut dhe plakzat e gjakut ose trombocitet, që na jep orientime kryesisht në pagjaksi ose anemi në disa grupe të tyre, po ashtu në inflamacione ose dhe infekcione kur kemi rritje të nivelit të leukociteve ose ruazave të bardha të gjakut dhe ndryshime komplet në formulë leukocitare. Do e bëja këtë paralelizim për të kuptuar, sepse është analiza e parë që startohet për të lëmtu ose për të pa çfarë ka organizmi jonë. Ndërsa në pjesën e analizimit të spermës, pra, afërsisht është e njëjta gjë. Tu shifen 4-5 elemente kryesore, shifen edhe më shumë, që është niveli i koncentrimit të spermatozoideve, progresiviteti i spermatozoideve, pastaj motiliteti i spermatozoideve ose lëvizshmëria, morfologjia e spermatozoideve dhe e fundit ose ajo që ne veç e kemi startuar, ka 2 vite gati, 1 vit e gjysmë në pineal, është fragmentimi i ADN-s spermatike, që është inovatore për të ndihmu kolegë të cilët miren me infertilitet maskullor, edhe ginekologët, edhe urologët, edhe andrologët tjerë.